Komuna e Ferizajt ka nënshkruar marrëveshje bashkëpunimi me komunën e Cedar Falls në shtetin e Iowa's në SBA. Kjo u bë e ditur ditë më parë kur kryetari i komunës Cedar Falls Robert Green ka qëndruar për vizitë zyrtare në komunën e Ferizajt. Ky bashkëpunim do të ketë në fokus fushën e arsimit, kulturës e shëndetësisë, ka treguar drejtoria e kulturës Xhemile Murati Shabane. Shteti i Kosovës ka bënë aksion me shtetin e Iowa's që nga viti 2003 dhe mund të themi që shteti i Kosovës është përfitues shumë i madh në këtë binjakzim, sepse shumë qytetarë të shtetit e Iowa's kanë shërbyer në Kosovë si në misione civile, pashtu edhe në misione të ndryshme ushtarake, e sidomos ne Ferizajasit duhet të jemi shumë falënderues, sepse kemi kampin Bonsell, bazën më të madhe ushtarake, ku dihet që shumë qytetarë nga shteti e Iowa's kanë shërbyer në këtë bazë ushtarake. E një rrethon tjetër e re është binjakzimi me komunën e Cedar Falls-it, ku dihet që kryetari i komunës së Ferizajt kishte kryetarin e Cedar Falls si të misafir këto ditë në qytetin e Ferizajt dhe kishte agenda mjaft të ngarkuara, sepse binjakzimi pas në nënshkrimit u realizua dhe me vizitat të ndryshme për të parë mundësinë e bashkëpunimit në të ardhmen. Kryesisht, ky bashkëpunim ka të bëjë me fushat e kulturës, të sportit, të rinis, të zhvillimit ekonomik, po ashtu në shëndetësi si dhe në avancimin e gruas. E konkretisht, unë po besoj që do të fillohet në fushën e të rinjeve, konkretisht në arsim, ku po shpresojmë që së shpejti kjo marrëveshje do të jetë edhe konkrete me shkëmbimin e studentëve nga komuna e Ferizajt dhe studentëve nga Cedar Falls, sepse siç dihet, pjesë e këtij delegacioni kishim edhe Universitetin e Iowa's Veriore të prirë nga presidenti i këtij universiteti. Jo vetëm në fushat e lartë cekura do të prek ky bashkëpunim pasi pritet shkëmbimi i policëve e po ashtu bashkëpunim në fushën e digitalizimit. Po ashtu patëm rastin të kemi një vizitë dhe në drejtorinë rajonale të policisë në Ferizaj, ku mirë pretëm jashtë zakonisht mirë dhe aty pritet të kemi edhe aty shkëmbime të ndryshme të policëve, sepse këtu do të mirën edhe eksperienca nga institucionet atje për institucionet e Kosovës dhe Anasjeltas. Unë po besoj që ne si qytetarë Ferizajas në përgjithësi do të kemi përfitim nga kjo marrëveshje në fushat të ndryshme për të cilët edhe është lidhur marrëveshja. Gjithashtu, kryetari Green ka qenë i gatshëm të bashkëpunojë edhe në fushën e digitalizimit, sidomos në muzeun e qytetit, ku ka shprehur gatishmërinë që të krijohet databaza si dhe digitalizimi i artefakteve të cilat të gjenden, duke filluar nga komuna e Ferizajt për të vazhduar edhe me muze tjerë.